kisha një koment të vogël çimi. Ideja është këtu sepse ne jemi në kulmin e pandemisë janar, shkurt mars. Në 3 muaj të kulmit. Po, në të njëjtën kohë jemi në kulmin edhe të një fushate të inicuar nga qeveria, ku di unë. Shqipëria buzqesh, ideja që po vinë vaksinat, që po vaksinohen, dhe ajo që shofra, kjo është një nga kuajt e betejës të qeverisë, e ka situat një nga armët kryesore që po e bërdor për të fituar elektorat. Dhe ajo që shofë të kjo rënje, së duket rënje e madhe me 0.6% duket sikur kjo fushat nuk ka ecur, nuk është besuar pra se po të... Me 6%, asë me 6%, është 6%. Me 6%, po, me 6%. Pra duket sikur kjo fushat pra e vaksinimit nuk është besuar, nuk është besuar nga qytetarët shqiptarë. Dhe sa kemi këtë... Unë dështoja dy gjëra këto. Një është kjo e vaksinimit që nisim në janar me sloganin qeverisë Shqipëria buzqeshave. Dhe u kriju një dhe shprese. Gjithsesi, pavarësisht se solli 900 vaksina, pastaj solli 10.000 tjera. Po tash njerëzit po shohin që realiteti i vaksinimit është shumë më i ngadalt se sa që bën qeveria. E dyta, Shqipëria buzqesh të konstatimi rad. E dyta, konstatimi i shifrave ishte rritja e vdekshmërisë. Dhe këtë po thoja, vdekshmëria njerëzit u ndërgjësuan, nuk jemi vendi nga më të mirët në Europë.